Ne po investojmë në të ardhmen duke ofruar njerëzve tan mundësi për të rritur njohuritë e tyre në inteligjencën artificiale dhe për të zhvilluar aftësitë e nevojshme për ndryshimet teknologjike që na presin. Kjo do na mundësoj të jemi të përgatitur për sfidat e ardhshme dhe të vijojmë rrugtimin tonë të suksesit. Inteligjenca artificiale, kryefjala që po e dëgjoni gjithnjëherë më shpesh. Një nga avancimet më të fundit në teknologji. Jemi dëshmitar se si kjo teknologji po transformon mënyrën se si ne punojmë dhe jetojmë në mënyrë të pabesueshme. Integrimi i inteligjencës artificiale në ciklin e zhvillimit të produkteve software dhe automatizimi i vendimarrjes do të na lejojë të ndërtojmë produkte me cilësi më të lartë dhe të sjellin funksionalitete të reja më shpejt. Në fund, kjo do të rezultojë në një eksperiencë superiore për të gjithë klientët tanë, duke i vendosur ata në qendër të çdo inovacioni që bëjnë. Rruga drejt transformimit me inteligjencën artificiale shënon fillimin e një kapitulli të ri, ku do të modelojmë të ardhmen dhe do të vazhdojmë të udhëheqim ndryshimin në industrinë tonë. Duke përqafuar inteligjencën artificiale si teknologjinë më avangarde, ne do të vijojmë të mbetemi lider dhe inovator në treg, duke vendosur një standard të ri, i cili do të na mundësojë jo vetëm të arrijmë objektivat tona strategjike, por edhe do të na japë një avantazh konkurues. Transformimi i bazuar në inteligjencën artificiale pritet të përforcojë aftësitë tona dhe inovacionin në bankë. Praktikat e sigurisë gjithashtu po evoluojnë që ta përkrahin dhe të përfitojnë prej saj. Ju ftojmë të bashkoheni këtij zhvillimi dhe të përdorni me përgjegjshmëri inteligjencën artificiale duke vijuar mbrojtjen e të dhënave dhe shërbimeve të bankës. Raiffeisen Bank, make it happen.